Përshëndetje të gjithëve ju dëgjuesve të shikuesve të radio televizionit Ora News. Jemi drejt për së drejti në këtë transmetim të ditës së sotme. Është e premte data 24 gusht. Jemi në programin Ora Juaj dhe për ditën e sotme ku do të qëndrojmë deri në orën 8 në komunikim të drejtë për drejtë fillimisht me pasqyrën e shtypit dhe më pas me telefonatat në 04-234-4720 dhe 069 670-24. Ndalemi fillimisht tek e përditshmja koha jon, titulli kryesor për sot, numri 2 në Partinë Socialiste, Balla rrezikon numrin 1. Nuk ka njeri që beson se Tauland Balla merr frym pa lejen e Dilamës, sepse nëse është ndryshe, pra që nën hijen e kryeministrit kryetar të PS-s, numri 2 në Selin Rozë ka më shumë pushtet mbi ministrat, atëherë Delse Edi Ramën e kapin për hunde. Ndërkombëtarët dhe shërbimet inteligjente ja postuan nga Greqia sinjalin kryeministrit Rama për shefin e deputetëve socialist, pikërisht me ndalimin e mikut më të ngushtë të sekretarit përgjithshëm. Kryeshkrimi pra lexohet në faqen 3. Presidenti Meta uron me një mesazh mbreslënës personalitetin e shuar shqiptar Kiço Blushin me rastin e 75 vjetorit të lindjes në faqen 24. Velia i Bajramit tjetër besimtarët do ta festojnë në xhaminë Namazjas në faqen 12. Ish presidenti, nishani, bandat, blejnë vota, shpërblehen me tendera nga Rama në faqen 2. Vendimi, gjukata e Katanias, liron financierin e habileve Nezar Sejtaj në faqen 14. Hetimet, fushat me zjarëvënje kundër investimeve të bashkisë të Tiranës në faqen 6. Ambasadori, kërcënon Donald Lu, politika, të trembet spakut, do ketë arestime VIP. Gazeta Washington Times. Ambasadori Amerikan Lu në mbështetje të hapur qeverisë së korruptuar të Ramës në Shqipëri në faqen 4. Përfundoj me gazetën Koha Jone, eci me të përditshmen Gazeta Shqiptare. Aloizni, legalizimet leje për 360 familje, emrat, ndërtimet pa leje, lista e pronarve të rinj në veri të vendit. Procedura për certifikatën e pronësisë do të ndiqet nga Aluizni si përfaqe legalizuar së mund të jetë më e madhe se tre fishi i ndërtimit. Në faqen 8 dhe 9 të lezoni të shkrim kryesor. Lu, politika të trembe spakut, dakord me opozitën, të ecet më shpejt. Ambasadori Shëbas, reforma më në fund, qytetarët mund të kërkojnë e presin drejtësi, vetingu rezultate mbreslënëse në faqen 3. Raporti Ugolinit për zbulimin e Butrindit, arkeologu, gjandarët më vjedhin, shteti shqiptar a i fsheh zbulimet nga qyteti helenistiko romak në vendbanimi socialist në dokumentet e reja, në faqen 18 dhe 19. Vendimin në Itali, lirohet financieri i grupit të trafikut habileve lihet në arest shtëpije në faqen 3. Zbardhen kriteret, vendimi plot i qeverisë, rregullat të reja për të marrë toka me qira në faqen 7. Takimin e Tiranë, Bushati, apel Serbisë, i jepini të drejtë shqiptarëve në Preshev. Ekonomi, raporti Instat, 405.000 të punësuar nuk paguajnë sigurimet në faqen 10. Summer Pace, në Gjensila Seferi, pasioni im, për pëlqen guxoj para aparatit dhe lexoni rubrikën e suplementit. Ishin edhe këto titujt në faqet parë të gazetës shqiptare, ndërkohë zhvendosemi tek e përditshmja shekulli. Arka e shtetit bosh, 133 milion euro detyrime të pashlyera privatëve. Ministrit nuk paguajnë punët publike dhe gjyqet e humbura me qytetarët. Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkon qeverisë të llogarisë detyrimet tek borxhi publik në faqen 12-13. Ambasadori Lumë mbështeti Ramën, tradhonte Trumpin. Editoriali i gazetës amerikane, ambasada në Tiranë e infektuar nga Soros mbështet në Shqipëri agendën e Edi Ramës, shkrim pra nga The Washington Times. Intervista Pascal Milo tha që i provokoi nuk ka ndryshim kufish. Koment nga Vladimir Lulej të rikthejmë Republikën në faqen 9. Kanada aksidentohet familja shqiptare, vdes babai
dhe i biri 14 vjeç. Gjykata e Katanias lirohet nga qelia Nezar Seita i njeriu i Habileve, akuzohet si financier i bandës së Habileve, vendoset në arrest shtëpie, u ekstradua pasi krimet e rënda e arrestuan për llogari të dosjes Tahiri në faqen 10 dhe 11. Ana Lushi këndon të bishtalecat Pal Pal, tani zëri më i miri lirikës italiane, në faqen 14 dhe 15. Legalizimet 540 qytetarët që marrin lejet në Shkodër, personat duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e Aluizit deri në 31 gusht, në rast mos paraqitjeje, leja ndërgohet me post, në faqen 20. Izet Aliu, a mund të vi virusi i Nilit në Shqipëri, flet mjeku infekcionist, në faqen 18 dhe 19. Përfundojmë dhe me shekullin, ecim me të përditshmen tema. Raporti deputetët votua shumë pak ligje, frik se kjo mund të përsëritet edhe pas shtatorit, sherret dhe akuzat politike bllokuan kuvendin gjatë 2018-s, në faqen 4 dhe 5. Politikanët e korruptuar duhet kem frik, mesazh një ambasadori Donald Lu para largimit nga Shqipëria. Në faqen 3. Letra për Ramazanin në drejtori ATSH-s. Tregon Barsoleta për Haxhilleshin e Rita Markon dhe tallet me kuadrë drejtues të ATSH-s në faqen 10 dhe 11. Fundi dhimbshëm i të vesë heroit Bajo Topulli në diktaturë dhe lutja për një punë në faqen 10. Miqësia e panjohur e Enverit me miliarderin e biskotave, shefin e misionit anglez, në faqen 11. Analiza do të shkaktoj Turqia, krizën e ardhshme botërore, në faqen 14 dhe 15. Kamero Baze, historia tragjike e pushkatimit të poetit Trifon Xhaxhika. Ben Andoni shkrua LSI-a mund të ringrihet nga po denoncoj 2008-ën, në faqen 9. Blofet si paralajmërim i paramenduar i opozitës, në faqen 9, nga Artur Ajazi. Përfundoj me temën, ecim me gazetën Dita, nga Bedri Islami, përgjigja e Kadales ndaj censorve, nisme opozitës për të për damkosur krijimtarinë artistike të realizuar në gjatë viteve të socializmit dhe reagimi i shkrimtarit për censuruesit e të gjitha kohëve. Kurajoja e vonuar, e frikacakve, e skleverve dhe shkrimtari i madh për balltyre, pse shtypi francez ka përcaktuar se kur vjen fjala për kombin e vet, Kadareja është po aq i verbër sa Homeri. Një përfiturim se çfarë mund të ndodhë nëse realizohet një projekt i tillë, pra veprave më të mira të letërsisë shqipe, tu vihet një yll gjashtëcepës si ai që u vihej hebrejve gjatë nazizmit, kur e shkrimi lexohet në faqen 2 dhe 3. Kush po luan me zjarrin në Tiranë? Zjarr në Çerdhe, zjarr në Kopshte, zjarr në punët e bashkisë, apo tentohet krijohet kaos dhe frikë si në rastin e hedhjes së shtyllave me tritol, në faqen 8. I braktisur nga të gjithë, baladë trishtuar nga Arben Duka në faqen 6. Çfarë paralajmërohet për këtë shtator nga Lorenz Vangjeli në faqen 7 e lexoni këtë shkrim. Letra në Dita, veteranët e Lançit ndalen i revanshizmin anti-shqiptar në faqen 5. Poezia universale dhe britma e fluturës, kam e kom zeqo, në faqen 12. Reportazh në Tomor, aty ku mbretëron paqja, nga Bashkim Koçi në faqen 14. Kalojmë tek gazeta Mapo, dosje Habilej, lëqelin financieri i grupit të drejtuar nga kushuriri i ish-ministrit. Dy ditë më parë, gjykata e Katanias ka ndryshuar masën e sigurisë për 40-vjeçarin Nezar Seiti nga arrest në burg në arrest shtëpie, i konsideruari si financieri i grupit Mojsia Bilejt, ku po hetohet edhe ish-ministri Semir Tahiri, 40-vjeçari nga Mbabica, është i pari nga 6 antarët e grupit që po merr masë lehtësuese për çfarë motivi laqeli, në faqen 3.
korrigjimi i kufive, qeveria nuk e mbështet idenë e shkëmbimit të territoreve. Deklarata zyrtare e Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme tregon qartë se Tirana e sheh të ardhmen e Luginës si pjesë të Serbisë, ndonse po flitet për shkëmbim të saj me veriun e Kosovës, në faqen 4. Ja tre universitetet private më të preferuara, aplikimet, suplement MAPO Shëndet, zbulimi, sëmundjet reumatizmale, trajtimi me barna biologjik dhe injeksione, lexoni në faqen 9 dhe 10. Komend, pse duhet të jenë të pavarura bankat qendrore. Mesazhi lupër politikanët të korruptuarit kanë frikë në faqen 4. Letër këmbimi MAPO Danas, ndërkufizim në Zoran Panovic, në faqen 6. Koment nga Reshat Kripa, s'keni parë gjë akoma në faqen 7. Përfundoj me MAPO, ecim me të përditshme në Telegraf, skandal me tenderin e rezonancës magnetike, qeveria i shpërdoron fondet e shëndetësisë publike me koncensione. Drejtoria e Komisionit të Prokurimeve bën të pavlefshëm tenderin e blerjes rezonancës magnetike në QSOT, duke ja dhënë një kompanie që nuk është e specializuar dhe jo asaj që është lider botëror, që pas kësaj, me defektin e saj më të vogël, pacientët të shkojnë tek privati në faqen 2. A do të kemi bashkëqeverit PS-s me PD-n? Në shtator pritet që Rama jap qeverisë një fasadë të re, duke ndryshuar ministra për t'u hedhur atyre zullumet e keqeverisjes dhe krijoi imazhin tek njerëzit që ai është i pagabueshëm, kur ministri do të ftojë dhe opozitën për qeveri teknike. Faqen 3. Të tjera shkrime, debatet shterp në parlament, ku vendi është i dominuar nga akuzat e ndërsjella politike, ndërsa miratoi me pak ligje gjatë 2018-s. Uniformat e policisë së shtetit, qeveria i jep kompanisë që kur ishte në opozit e kishte akuzuar tenderin 13 milion euro për uniformën blu, në faqen 3. Braktisja e bujqësisë fermerët nuk kanë treg dhe prodhimet kalben në fush e sera, sepse shteti nuk interesohet t'i mbështesë. Dostir, mërgata politike sekrete, Hasan Luçi në vitet 60, francezët e vlerësonin e Verhoxhën, një frankofon të përkryer, lufta e zbulimeve të huaja për organizimin e mërgatës dhe organizatat politike dhe saj, në faqen 16 dhe 17. Emigracioni, kriteret për bursat bachelor dhe master në Itali, kush përfiton bursa studimit të financuara në Gjermani, si bëhen aplikimet për bursa në Australi, në faqen 15. Rafen Fahri Perona, ardhja për herë të parë 4 nëndetësve sovjetike në bazën lëndruese në gjirin e Pasha Limanit, cilët ishin ekuipazhet shqiptare dhe si ndaheshin detyrat tona me sovjetikët. Opinion dhe koment, dita e viktimave të komunizmit, ti kujtojmë sot nga Frank Shkreli në faqen 6, hetim lojës së shitblerjes së spitaleve nga Petri Dago në faqen 2. Ecim ndërkohë të përditshmen gazeta sportive Gol, Zemaria Teuta skuadër e mirë, por duam të fitojmë. Bardhe Blut vin pas një dështimi në start për ball Kamzës teksa un poshtën me rezultatin minimal 0-1 fundjavën e kaluar dhe do të kërkojnë të rikthehen me njëherë të rezultati pozitiv. Flamurtari Kuksi, sfida e numrave 9, Bushiç versus Reginaldo në faqen 2. Mercato, Laçi kompleton sulmin, vjen 27 vjeçari nga Manastiri. Seria A, entuziazmi Zikalter, Nainggolan rekuperohet dhe luan ndeshjen brenda familjes. Partizani, Gega, jo dënime kolektive me Kamzën vetëm përfitore. Mirë ishin këto titujt e gazetës Gol, ne kemi mbritur në fund për të sollën titujt kryesor që kishin servirur gazetat
për botimin e sotëm, ndërkohë duke filluar nga ky moment në orën 6:26 deri në orën 7:30 ne do të qëndrojmë me komunikimin e drejtë për drejtë me qytetarët dhe dy numërtan të kontaktit që sapo u afishuan dhe në anën e djathtë ekranit tuaj 04-2344-720 dhe 069-670-24 për të pritur dëgjuesit dhe shikuesit që na ndjekin çdo ditë për të shprehur mendimet dhe shqetësimet që ata kanë. Nuk e di nëse kemi telefonatën e parë. Okej, okay, ende jo. Po, alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Po, më fal. Faleminderit. Kemi një emisioni njëherë. Shumë faleminderit. Mund të jasht të marr për gjithë shqiptarët pavarësisht se jena të heke pa vdek. Kisha me thonë që si ka mundësi mërë, unë përbaj një sondazh me këtë qeverinë tonë. Si rëdalin prej burgut të që bëjnë gjitha të gjurë dimër, si nuk dihet gjanë se se si batë. Kurse ati tjetit me një fmi, me dy fmi të smurë, i kishin prej dritat. Mm-hmm. A ka lëzët kjo punë këtë qeverinë që që e ndjerë prej burgut këta njërës? Asu marrin lek, asu qa bëhet për këta njërës më. Dhe në fakt nuk kanë fajtë ta, ta fajtë ne si popull. Se ashtë për të shumë me shkatru këtë ventonin. Ne fëmijët na hiken. Ne kush na shef me sy. Këtu kanë ne ka vetëm pleqe plaka. Mm-hmm. Këtë vërisë për në delë zotë kur mërë, ne jenë në pikë halët me këtë punë mërë. Shkonë të vitash nuk gjenë qërim. Ti apin ilaqet që o zotë s'na. Ku do si kina shku, kina gjithë qërim një ashtetit. Po le këtu mërë në ashtetit tonë së po gjenë qërim korë. Ja, kuptoj. Turp. Edhe një tjetër kisha. Po. Sorry, me thonë drejten, kam fol një 2-3 herë me juve. Na mytë në metërinë atë mërë burë. Jena shumë halë me këta metërinë. Ne i thuj sa dush, statori që kena këtu sepse kryetarën e bashkisë, nuk e gjejmë në zyre. Kena ram pikë të halët. Ashtë një shketerë, një malë me metërinë këtu të ne. Mhm. E qëfar thot administratori? Po, thot, të shpoj bajmë, të shpoj vim, të shpoj bajmë koshat, të po bajmë atë, të po bajmë të... Ati gjansë nuk kena pa të dërmë sot. U banë paktën pasën 4 mujë që e ngritëm të këte... Shqetësim. Këtë punë për ta kosha plenash, ose me nari marë ma shpesh. Mhm. Po, është një rrugë kena në vend tërë, në lagjën tërë, një rrugë kena, që e frekontojnë gjithë lagjën darkë, ne jena si mos ma kesh. Kuptova. Shumë falënderit. Mirë, falënderit dhe ju për telefonatën dhe për shqesime që bëtë publik në këtë komunikim me ne. Mirë presim të radhës, kemi. Po, alo, mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëre. Jam një pensionist të nga fjeri. Po. Dhe një urdhër që kanë djerë këj karagjozi që kemi neve kryetar qeverie, thot që pensionistat që marin atë... Ule pak zërin televizorit, lutem. Kompensimin elektrik nuk do të pagojnë qiran e shtëpi atë kompensimin e shtëpisë. Më kupton? Po. Vemi në bashki e fjerit dhe dhe a thonë që nuk është kështu. Tjetër thotë këj karagjozi që kemi neve, tjetër thotë bashkirë. Ikim të lutem. Okej, okay. Ju lutem me ofendimet e kemi thonë dikur në sezonin e kaluar dhe tani, vetëm ofendimet kini pak kujdes. Telefonat e radhës për shneti. Njës. Njës. Një salam dhe iftës. Po, mirë se erë dhe zotëri. Ju përgjëzdoj se ju shof shumë online, jeni shumë punëtor, ju nëmëtë. Falem derit. Kam një diska shumë interesant, dojë të ka përsile emisionit bumë se është vërtet të të... Po. Para shumë kohë, nofta në dhjetor në kaluar, jo këtë dhjetor, isha duke i luet në plajsh me shokun tim me raketa, kështu se jenë sportist mere. Mm-hmm. Edhe dikurës 200 metrë më lartë, në një grindë një incident, edhe shkova, të ndimoj atë personin, e qova atë të dëmtuarin, e qova gjerke taksit, edhe për të ikë në spital. Ajo është një vepër që mund të bëja për këdo, për një normalisht, për një normë, për të vlerësuar, më. Ndisha kinez, brazilian. Po.
më thrasin për të dhënë dëshmi. Një bon, nuk kam dëshirë që të bashkëpunoj me këtë lloj drejtësie sot. Për arsye se ndërkombëtar dhe kam vërtetuar katërsiperisht, ne e dim që aty është korrupsion i gjallë, janë ambjentet më shumë. Fakti që po dalin gjithë ato një sleqe, do me në krerët e drejtësis janë për të vajtë brënda, që të vërë. Dhe, e ta është, unë s'kam dëshirë të dëshmojë, unë djenë dhe i pandeur dhe s'pareqete në gjyqë, lë avukati, unë s'kam asgjë. Pra, prezidenta ime nuk e ndryshon, nuk e zbardhë, nuk kam dëshirë të bashkëpunoj. Unë doja, e ta është, o kam shumë, pa këne si nga kjo gjyqë, ka dhe që po më mbatë të një pronë, e tjeri një zbatë një... Po, arsye të tua që janë legjitime. Po. Edhe, unë të detyrojmë, dhe edhe më mori me polici. Po. Unë nuk i flisja, a e më flisja, unë kësha dëshirë të ashtu. Edhe, më thot që do të dënoj, thot. Edhe, më dënoj me 300.000 lekë gjopë. Pse se nuk kisha dëshirë të ashtu, ajo mund të dalin njësër e korruptuar, unë nuk e paragjikoj. Një, jo, s'ka ditë. Dali e korruptuar, e tonë. Si që kanë dalë shumë të tjerë, nga vetingu. E tonë, nuk kanë dëshirë të bashkëpune me këtë lojë drejtësie, ta një që bëhet, si të ve njërës në këtë situatë. Keni paguar ndërkohë gjobën? Jo, nuk e kam paguar, kome gjobën, po kjo është, e komunikoj aty në salë. 300.000 lekë të vjetra, po të reja? 300.000 lekë të vjetra, po. Të vjetra. Në që se ato do shkoni dhe për të ndimuar fëmijët në nevojë halale. Ne, po do t'jepi edhe vetë, thuaj, po. Mirë, dëgjo, na le një numër telefoni tek regjia që t'ju kontaktojmë pas emisionit me kolegët tanë, kë mikrofoni, sot. Po, me shumë kënaqësi, faleminderit. Okej, faleminderit shumë edhe ju, ju uroj një ditë mbar dhe fundjavë të mbar, po ashtu, presim ndërkohë telefonuesin e radhës në 044-722-3-44-722-069-670-24, dy numrat e kontaktive të cilë më të boni protagonist për ditëshën programit ora jua. Jemi në kanalin 24 në digital, bepo ashtu në 96.7 MHz në Radio Ora News. Mi presim telefonat e në radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mi më gjezë, zotri. Edhe juve. Që ditëm i me të vëndë të vëndë? Vëndë i mbregullive, vëndë i qanë nuk gjënë. Djelin, hajën, qanë nuk gjënë, dojnë. Në më tokët, më dy tokët, gjithë të njërë dike, vetëm të nuk e dojë. Ndëm njërës dhe thoi. Marë një shëllë nga Greku, që ko qatë për në tjeteria Greke. Dori nga e gjemje, ditë gjithë në kemë tafën të ona të një, e majmë të më dore me tava, me të tëra gjithë, që nuk ka minimum një tikë, qatë bëjmë ta, e kanë më njën për popën të në Greka. Kur do arri një gjithë, më po i dikon, gjithë gjimje të ndojtë, me gjithë me dirame, me gjithë ka politikanë të janë të maruar kërëtë. Të shqori një, kërëtë marri një një ndorëtë. Rjetë poplit, në qatë do të bëjmë për votimet. Vëjtiri poplit, të shporën të gjithë partitë, të jetë një partia rrëmë të tamam për poplit. Êshtë për tamë keqë, është për tamë keqë. Minimum një tikë, për i rritë 2018, minimum një tikë. Kërë është nërri një prodhërë, ku shkonë? Ku shkonë gjithë të gjera? Ku shkonë nasa? Ku shkonë gjithë të gjera? Qëka që nuk jatë në logari popli? Ka vjerit papara të jatë në nërë, ka vjerit papara. Popli nuk ishë një randë, kuptonë? Normal. Kuptonë, shumë misë gjera, nuk do ngrijet një ti, do bërë një revolë, po do jetë në probleme. Darin të tërë të avë, jo me vetingë. Vetingë të bërë për politikanë në rastparë, më bërë, me gjithë gjithë, qështë do një gjithëtarë. Që ka i lirë meta, që nga Edi Rama, që nga Berisha, që ka general. Pa dole i të tërë vjeri. Po për i vuonë. Vuonë është për tamë tërë. Do në shkoj nga përndia, ta di ishtë. Ta di mire nga politikanë, do në shkoj. Do vi një ditë. Falemderit. Shpresojmë që të vim. Falemderit dhe ju për komentet që bot. Presim ndërkohë telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje, zotëri. Përshëndetje. Ajde, ditë e rekis me tiri. Ure, sot om lidhe dhe qeveria në Vlorë, mo? Po, mo, po. E, do ketë sukses të madhë. Në gjeti se në ato kora që beshin kongreset dhe thoshim ki kongres që është do bëj, do rriti mirë qënje, bo 80 lek, mor 80 lek për ditë punës në kooperativë. Logaritë e një more zotëri se shë politikanë kemi. Logaritë e një kur Bujar Nishani hiri president në mustache dhe doli pa mustache dhe bënë shkrime në gazetë. Po kjo është pa turpësia me e madhe. Më qa ministra do ndroja i më kemi 27 vjetë, 30 vjetë që gjoja ndroj ministra dhe e njita punë. U e kuftoni që nuk e ka, nuk vjena ministrat më.
Po e kuptoni që është na baza na poshtë, që baza është shumë e dobët, paletjet ministri si të dojtë. Po e kuptoni që këtu nuk funksionon shteti mos e në pola dhe në që i bje. Po e po nuk funksionon asin zero, vla, jo të eshmoj ku. Desh muaj plazhi, po i në qatë do muaj të viti që të vesh, po nuk funksionon asë një oburin dhe usë. Përveç se ato të pasaportave që janë mledhë në një vënd, dhe diçka po bëtë dhe diçka po të lejmërosh policinë të vjenë. Por e kuptoni që asë një loj institucioni tjetër kategorikisht nuk punonëm. Po e kuptoni që në djerët e spitalit quam kunatin me njolla gjaku të shfaqura në trup dhe doktoresan në apostroj një gjirokasër, në degeneroj dhe i fermieri në dhoshe dil një jak po kini bizë. Ja kuptoni mo se ku jemi mo. Mm-hmm. Ja kuptoni dirama se ku e ka shteti mo. Ki më buri më i degeneruar, më i diskredituari. Po qa bëhet o, që më mledh ministrira të djemo, ku që ka dhjo ministri do? Për që e bënë mblor mledh jemo, le ta bëjnë në Tirana, po që të bëjnë dhe një divit plash me shpeza tona, me taksa tona mo. Kë e bëjnë gjithë bota mo. Kështu e bëjnë gjithë bota mo, e bëjnë në përvënde e turistike mledhje në qeverisë mo. Ta hanë një gjalla mo. Po ma se i harë mo, ma se gjak e qelë t'i bëfshin mo. Dijon dhe mo, po gjak e qelë mo u bëfshin mo. A këpëte. Mirë. Okej, okay, është larguar. E kuptushën e revolta, sidomos në fakur për balësh në institucionet që ofin ato spitalore apo dhe të tjera shtetërore pritesh në mënyrë jo korrekte, ashtu si shta zotria. Mirë, presim telefonat në radhës, alo, përshëndetje. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Jo, inë gjithë në Kuqova. Po. Në torë nafte. Dhe është bërë, është miratuar stadi, kështë në datë 7 majtë, në 7 majtë. Dhe sot inë data 24 gusht 2018. Ne ju kemi marrë dhe në telefon edhe ju kemi dhe në të partë në bëni një studio me zëns ministrë, ministrat e dhjën në zgjën, zëns ministrë në editigës, zëns ministrë në finansës, e tja bejtë kjatë. Nëse do të vive të mësëm, me papu, mosha 60 vjeqë, ministrë merë, me të një papu, vetë papu, qa bëjnë këta mërë? Mm-hmm. Ku do vem, ku do midim, ku do shkojnë? Po të thonë mojnë që edhe le të astakojnë të rungje, nuk jebe të pitë marojnë. Ka bëjmë, si nuk e di, nuk e di, nuk e marim eshë. Po bra. A vjen zonë, më, a vjen zonë, shumë bukur thua, kivi, qoj, jo, fezë, dhe ime, po, ata do në fezë më të renë, më. Jo, unë nuk them ofezë mos i ofendoni, sepse nuk jam për të ofenduar, po them, jemi në televizion dhe të ruaj mjetik. Të e kam unë pas, s'kam dhe i lidhje me askënd për fatë mirë. Nuk e di, nuk e marim eshë, për shku këtë pomëllën e vetë, për shqit me kemë. Për shqit me kemë, jazëm i shkejt, nuk e di, nuk e një. Ja, këtë dojë, ne që është presojnë pak të në që të miratohet me të muaj, sepse shpeshë është të në madhju, këni bërë dhe videokonferenca me ministrat, kështu që... Po, po së është dhe nësë në bëgjeje, jo da një numër vetëm, gjoha një një veta. Po, bra, po. Në morë vetëm kartat, në gjepë, si pune kartë që dhe në tete, dhe absolutisht asë gjithë. Të tjere pas nëjë, absolutisht. Ti e di, e di. Nga 5.000 veta këtë soqin. Apo preta i në më dhe në gjë, të vdesin sa naftar, pasaj pjarin. I tule që shifra, numërit. Me guptoj. Nëse gjithsesi për sa na takon ne gjithmonë do jemi në mbështetjen tuaj për këtë të jeni sigurt sa është të kemi mundësi për ta ngritur si problematik. Ju falenderoj shumë. Po. Jemi vetëm një studio nga ana juaj. Po, po, patjetër. Po, patjetër në shumë raste në fakt jemi marrë me çështje të tilla. Mirë, falenderoj shumë dhe ju uroj një ditë mbar. Edhe ju po ashtu. Presim telefonatën e radhës, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri. Urim për emisionin. Faleminderit. Kam shumë konsiderat veçanërisht për juve që vë drejtoni këtë emision. Faleminderit. Kam një kërkesë. Po. Duaj që me lekët e mia, unë jam një pensionist që marë 120.000 lekët vjetra në muaj, po me lekët e mia dy gazetarë të lutem në juve, të jenë të kë sot në ora 8, dhe të jenë të kë klinika numër 9 në teknisë e njëshje. Po. Për arsye se atje bëhet një kaos i madh për problemin e syve. Shkojmë tek mjekja
në kombinat, shkojmë tek mjekja, dhe na jep rekomandim për në tek një sanjeshi, të ati është okulisti. Por vete atje mund të gjesh mbi 70-80 veta. Jo vetëm kaq, po është mbyllur cikli për muaj shtator. Do më thënë, nuk vizitojnë për muaj shtator, sepse është mbyllur cikli dhe në muaj shtator të vjen rada. Po të dije, për shembull, vajta atje dhe shikoja një kaos shumë i madh. Ajo zonja, ose zonjusha, nuk e di që është ajo e okulistit, erdi në orën 8:22 minuta. Dhe mirë që erdi, po i mbeti telefonin vesh dhe nuk po bënte vizita. Nuk e di çfarë kaosi është krijuar, nuk e di. Në mos janë këta punonjës që nuk naturisht kanë paknajsi ndaj shtetit, por nuk duhet kënë paknajsi ndaj klientëve. Andaja, dua me lekët e mija, të lutem, me lekët e mija. Jo, me këto kushte nuk vim. Kuro? Me këto kushte që thoni ju nuk vim. E di sepse se dua të shikohen, Po, po i thëj që me këtë kush që thonë ju, ne nuk vi me lektuaj, do vi me lektë tona. Mirë, dakord, unë... Boratime. Ishe dëshira ime kjo. Absolutisht jo, nuk ka lidhje, pa tjetër do të ashojmë këtë problematik. Shumë falemderit shumë edhe ju për telefonatën dhe për shqesimin që bëtë publik. Për këtë çështje, presim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Unë kisha do diskutoj një problem lidhur me këto tatimin që i bëhet shqitjes dhe qëraf shtetje. Do marrë një shembo dhe për shumë do shqitët një objekt që ofë shpia vë dyqan nga një qytetar, a i do i paguaj nga 100.000 euro, do i paguaj dhe më thënë 15.000 euro, do i paguaj shtetit. Apo nëse do vi jepet qëraja, 1.000 euro, 150 euro dhe i pagu i shtetit. Pra shteti të bëhet bashkë pronar. Punon ti një jetë të tërë, e kupton. Edhe shteti thot prisja me dhe unë bashkë pronar. Ore, në tërë botën, dhe më thonë, në ato informacion që kemi marë, normal që ka taksa. Po këto lloj taksat që vendosin pusetarë tanë në i këtyre veprimeve, është veprim ekstrem. Pse them ekstrem? Them ekstrem sepse këtu, çmimet, i vendos Arvena Metaj, e kompani, për të marrë dekoratë për para kryeministit. Si është e mundur, dhe më thonë, neve me këto tarë, ato do të kenë kriteri për të vendosë këto, dhe populli nuk ndihet fare. Fare. Rrezik po ta qoj edhe 50% këta as nuk lëvizin fare. Si është e mundur, domethënë që neve në vende të ndryshme të botës, po themi atje ku kemi parë, edhe kemi pyetur, e kanë 3%, e kanë 5%, po jo 15%. Kjo është nuk di çfarë. E kuptoj. Dhe shqetësimet, dhe më thonë, në për një erë zianë, këshu gojë më gojë, po të shikosh që është, këtu është e lartë, atje para sa ditër bën presion shteti, dhe më thonë, atje, ore, shiko, në gjithë vënd, neve, dhe më shteti me taksa jeton, po jo ta marë frymën, tardërat e populli, dhe më thonë, raport me ato taksat, kjo është ja marë frymën. Kjo në i farë mënyre, ja po të mund të në i farë mënyre, mënyre se si procedon shteti për të vendosur taksat, e detyrojnë tjetërin, dhe më thonë, ata që atë ashua gjykon, që të shkojnë të vjedhi, të shkojnë të sagatojnë, të shkojnë të vrasin, të shkojnë të kryjnë veprime, në mënyrë indirekte shteti bëhet vrasës, imponuës për të kryjnë një vepër penale. Prandaj u mendoj që domethënë kjo është një problem që duhet parë edhe nga ana juaj me institucionet. Patjetër. I bëjmë prezent, i ngrihen, të bëjnë shqetësuese sepse kjo është një gjë që vazhdimisht ka ardhur duke u ngritur.
duke u ngritur pra nga një periud në tjetër. Pra a i merë dëvorata me taj para ramës, e ngri këte, e ngri atje, e ngri atje, dhe do i vi një koqë, ajo e ngritur, a pasaj do e zërë poshtë, atë a metaj në dhe që këtë qeverje dhe të të tjetër. E kuptova. Ju falenderoj shumë. Për telefonatën, uroj një ditë mbarë. Presim ndërkohë të telefonuesin e radhës. Alo, mirë mëngjes. Alo? Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si gjo? Po. Do të bëj një lutje, po deshe, brenda atyre 3 minut që të mund të vlejo, se ja 2 minuta, jo, është dëshira jote. Po, ku e diti që është 3 minuta, koha standarde? Po, shepull të ashtë i dhe. Jepi. Jepi. Jemi grupi reformator brenda shoqatën të sërërëve të Shqipërisë. Po. Dhe me anën e kësoj deklarate, ne deklarojmë që zhvillimin e kongresit të datës 28 të shoqatën të sërërëve nuk e njohë, pasi nuk u zhvillua si pas statutit. Në ratë të paru me brenda një jave, me një kandidat, që me një kandidat i ishte ndërmjet një prezalje, një teror, sa kishi lejveruar grupin e gaqme, grupin e gaqme dhe postabloku që kontrolon të të verbi, që nga koka që ndësojt e kemës. Dhe vetëm të sojt, atje kishte që edhe jernit e verbën, të Institutit të Sëverbe e votuane me dy vota, një në mbraj dhe një me votën të thjeshtën si një hendit e grupit të dytë. Tjetër kemi që ishtë presidenti shpal, vetë vetën e ti president deri të shoqatës, shpal vetë vetën e ti për të dekuruarë, atje dhe presidenti Republikës, pa da i bëjë një thirje i lirë metë, këta një herës që janë të lakuarë për korupcione, për të tjera të mos bëjë nga bimë që të shkene bifat keqësine e këtyre të vërëvërëve, edhe qështja në vazhdim, farinë të marën dhe tyrën organizojnë një grupë, dhe shkojnë dhe tërqipë 14 veta dhe paret e të verëzëve. Po. Tjetër, edhe këta që i kishte marë, presidenti ri, kishte marë 6 veta vetëm nga qarku i Korçës, të ashtu të Elbasanit, të gjithë servilët dhe vespionët, dhe nuk u jam asë presidencët, antarët e presidentët e nga gjavi, si antarët e komitetin që ndrëvë të partinë së punët, të gjendin preson, të gjendin surratë, të gjendin servinë, vestionë, që në kundërshtim dhe statutënë, këta antarët e presidencët të këshidit, dushin të zgjirëshin nga 4-5 ndegjët si pas qarkut. Këto është një shkelje e statutit, pa daj po deklaroj me jere, ne në shtetjen e atarve të sëverme, deri tani që në ashtë të vedën në shtetja, jemi mbi 67%. Në shtetjen tonë. Po. E dyta dhe fundit. Po, e shtata dhe fundit. E treta e damë. Edhe juve, ju kërkojnë dhe po të ndeshën dhe i bëjnja apel, ishtë presidenti parë, të lanë të fajë, dhe kërë që është të sot që unë zhjohë farriana, nësa, po të ndëshërojnë dhe kërkojnë një debat televiziv, të kapemi me ato shqetimet të ne që kundrështuame që të fillim për abuzimet dhe shpërdorimet të financave kymori masa, për largim nga shoqata apo nga vendet e punës ku ishim dhe. Punë nuk ishte vullnetar që ajo. Po. Të drejtosh një shoqata prej 20 vjetë. Edhe nuk jam nësot dëshirën. Ishtë presidentit. Edhe i vendet duke konfliktin dhe interesit. Dhe shoqata tonë nuk ka patur demokrasi dhe liritë e drejtë e fjallës.
po ka qenë kulti i vitit vetëm unë. Dhe e kuptova. Pami gjahë si grup gjahë për të prishur shoqatën. Shoqatër për e shkatëroj dhe këta një herës negativë, dhe jemi që shoqatën pa baj me të jemi kompat, po këta shkuanës dhullumet vetëm për të vjenur e për të shkelur dhe në kurinë e të verëve. Për okay. Jemi vetë e 7 vjetë, pra dada po bere një thirje, dhe një artikullin të gazete shqiptarja pikop, dhe tema që i ka djerë me faste dhe argumenta okay. Prejja i seko prekuroria duhet të yjë pa tjetër të bëj auditin dhe duhet transparentë e kuptova. Mirë, faleminderit shumë edhe ju për telefonatën, shpresoj që të keni marrë kohën e nevojshme për të thonë gjithë ato që kishit problematika. Presim ndërkohë telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes, zotri. Ulleni pak zërin televizorit, ju lutem. Pa tjetër, sigurisht ky që para folësi do të jetë qenë sekretar partije në kohën e Enver Hoxhës, se ma një fjalim të mamë partijës punës, nga dhe një të 5-6 minuta. Me që janë pak e lejova. Unë më shtesa para folësi në që ishe para këti sekretarit partijës, që tha për tatimet e benemetet të fundit. Jo të fundit e kanë kohë, po kuj që e vendosi 15%. Pa. Kur bleva shpinu të edhe 5.000 euro, edhe kredi për të kërkojnë se kisha fërshqit mesa, jo të nivoj shteti. Nërma. Edhe mesa me si shpinu në prapë të the 5.000 euro, unë paguj 15%. Pra ne shteti, nëse shikon të rësyshme për 15% të atim, edhe kur të blej shpinu që dhe dhaj të ndimoj. Në gjështë ndimoj, për që të ngeza, bile. Që të ka përbodhi një pun vogë në shpi. Do që është mashleje, mbashkije, të zvarit. Pa ne unë jem drakon me të paraforzim. Ky popull të heshti, të paguj, të ulli kokën, shkeli me koma bene e metë dhe kompani, edhe ne vedem pagujem, heshtim, rrim, plem gjumë, edhe mos bëjmë asë një revolt për këto anët ekonomike të paken. Vedem kur di një fushatë, dalim mas këtyre, prapë mas këtyre plerave, i shkejmë rapa, të japim dhe votëm, gjithë dhe në radhë, jo vetëm këtyre, përda këtyre për para, dhe ishte 3% shkojë 10 e bërri qeveria pa, këto sa e në pushtet nga 10 e quen 15. E kjo është fatkinësime, ti mash tjetër një njëri që e ka bërë shpinë me djesën e ti, ka pagu qime dhe kohë kësë që temin e, edhe ka shku shpia 50.000 euro për 100.000 euro dhe fund në saj du të ashesa, shpia do emigroj, apo do shkoj vën tjetër, apo ka pallet e ti, edhe shteti me një vlerë ju pak, pro, në 100.000 euro, 15.000 euro, 20.000 euro, ka mërë shteti pas një lëj kontributis i shtetë. E kjo është fatkinësia. Të për të bërë një ndërtim, të mash lejen ndërtimit, të shkoj jo më pak se 3.000 euro për dokumentacionet. Dhe ne unë i bërë thjere qeveris, të i shikoj këto të vendime se janë të tushme edhe në kuris njëzë. Edhe njëzë duhet të reagojnë shumë. Mm-hmm. Falenderoj shumë. Shumë falenderoj dhe ju për telefonatën, ju uroj një ditë mbarë, presim telefonuosin e radhës, alo mi mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje, Gjodin. Në tonë e mund një gjithë, po të të shtu. Betën dhejë të të që dhe të hambarë, dhe të rritë të hambarë, e më të gjëzovi, më të gjëzovi kujë. Edhe sot, të gjitha familjet që jenë me pjesëtarë socialista, me gjithë të një përkërë sociale që shrake, që shrake, që dujnë, ata tonë rrëse e dirama. Prat që prat, nuk kreqin dorë nga rrëte komunistit. A ka shumë e përstandve që një ditë të marë dhe një qëtë marë. Falemderit edhe ju po ashtu një ditë të marë. Falemderit për telefonatën. Presim qytetarin e radhës, halo për shëndetje. Mirë. Mirë mëgjes. Falemderit. Po, zotëri, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Zotë i Klodi. Po. Ka mbi një mund që stacionin të ujë, këtu në Shëngjin Lezhë nuk e merë. Sot dishka merë me mërë premje, po një mujë reshtë s'ka mujë të njekë stacionin të ujë. Nuk e ka, po? Se në dhe kjo?
Por nuk e di, një muaj ka thënë. Po sa ai qëllim na i keqbërë në këtë mes. Po edhe keqbërës ka, po do ta shohim. Unë ju falenderoj shumë që na edhe na njoftoni. Po sot e merr. Edhe një 2-3 herë. Po pra po. Edhe një 2 herë tjera u kam marr për këtë punë. I kemi raportuar vazhdimisht sepse tek e fundit kjo në radhë parë është në interesin ton që të ndiqemi dhe të mos ketë ndërprerje të sinjalit. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju. Okej, faleminderit shumë edhe ju po ashtu. Presim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, më mëngjesin. Më mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Ditën e djeshme, alo. Po, ju dëgjoj, zotëri, po. Ditën e djeshme, zotë Klodi, u bëj një përkujtimore për të mbijetuarit e holokaustit komunist të kampit Fankeq Banqës Tepelenës. Aty kishe shumë pjesë marës nga të mbijetuar, nga dashamirës, të kishe dhe nga ta persona, që kishin drejt për drejt lidhje me familjet, me familjarët atyre. Po problemi kryesor është kjo, se u vretë mos prania e media e qendrore. Ditën e djeshme atje. Nuk e di se për çfarë arsye, po edhe disa drejtues lokal të kësaj kategorie të institutit, nuk u vure dhjet pjesëmarrje atyre. Përkesisht nuk e di për çfarë arsye, shëndetësore, apo personale, inatësore, apo diçka tjetër. Po, kujtesa për holokaustin komunist duhet ta ketë ndjeshmëri dhe historianët, po. Normal. Nuk kishte asnjë lloj pjesëmarrje nga historianët për ballafaqim fakte që me të mbijetuar te këtij kampi. Nuk e din ditën e vijim si do reagojnë historianët apo historibarësit apo publicistët në lidhje me këto kategori edhe për ditën e kujtesës. Po aq më keq nuk ishte pjesëmarrje asnjë. Opozitari ka hinor o verior, pa pasi se kërë elektorati për ketë të përdës famshme. Në kuptoj. Po ishe me gjithan e dinë se disa deputet partijës demokratike kanë lidhe drejt për drejta me holokaustin. Po, po. Në përmjet familjeve dhe fiseve të tyre, që kanë qenë persekucion në atyre viteve. Në drejt. Po ishe një apel për ju si media, se stacioni ju për jeshtë. Stacion tepër serios, që i rrejë këto tematika, po dje që e habiqme mos pjesëmarrja e stacioni tuaj atje. Ku? Tek... Jo, kisha për sot. Jo, ne kemi qënë njëherë, por gjithsesi, kjo është informacion që ju e keni të gabuar, informoni njëherë mirë. Nuk kam kohë të dy këtheja përgjigje, por do të kalim në hapësirën publicitare, këthejmë vetëm pas pak, mosu largoni. Studimi drejt për së drejt, ora 7:01 minutë, kemi në kohë dispozicion edhe më shumë se 20 minuta për të ecur me të tjera telefonatët dhe për të pritur qytetarë në këtë komunikim të drejt për drejt me ne. Mirëmëngjes telefonatë e radhës. Mirëmëngjes, zotëri. Unë jam Akiri dhe duhet të ngrej këtë problemin e popullit shqiptar që ka shumë probleme, po unë e shikoj në një këndë vështim tjetër. Po? Populli jonë, kështu ka qenë, populli shqiptar, kështu ka vutur dhe kështu do vuj. Se do thoni mu? Unë e shikojnë që ngrije qdo njëri për të gjithë problemin dhe halën e ti. Dhe më dhe po të mbarojnë halën e ti, s'ka problem të për halën e tjetit. Edhe, kështu nuk zhithë në asnjë probleme. Unë kam dëgjuar atyte të emisioni juaj, u ka kërkur dhe vlogori juve, që ju që abeni, ne u kemi thënë juve, ju se mbaru të modet, ku, më kuptonë ku kam? Nese, po, e kuptonë. E kërkoj dhe logori juve, së kur ju ngrini probleme, po ju nuk jeni, ashtu, i... No, atje ku mundemi në të paktën i kemi zgjidhur, po ka disa çështje për cilat, domethënë, kalon për te kompetencës së një medie, e kupton? Prandaj janë institucione shtetërore dhe ka mekanizma për të zgjidhur, sepse nuk është se na mungon dëshira, tek e fundit nuk na ka detyruar as publiku dhe as kush për ta hapur këtë program. Jo, kupton? Kështu që interesi dhe suksesi i këtij programi është të zgjidhen problematikat, kjo është ideja. Po, normale, dihet. E kisha këtu që nuk do të funksionojnë gjëra kështu. Gjëra të funksionojnë kështu. Që populli do të ngrihet pa. Është kryesor. Demokracinë, po nuk kërkove, populli rri ut. I bën dhe pak e. Bën dhe pak ata. Ngri këte, dhe ne rri ma ut. Jemi populli i sugjerasën, e populli i... Nuk e di, populli pa karakter, populli pa sedrë.
popull pa turp. Do populli do të ngrihet, do të kërkojë sa më shumë. Çfarë parti e thjesht kushtoj parti? Çfarë si ka? Thjesht kushtoj pushtet. Po, po, po. Çlidhje ka kjo me pushtetin. Ne do të kërkojmë ti me opozitar gjithmonë. Populli jon ki, vetëm rri, qikon e turkut, ka me ju populli jon. Kina në zaptoj turkut, a pari 500 vjet, na i puse burri ti puse dorën, i puse prap, si të sultanin, i puse dorën. Dhe e populli jon ishi në nështruar, ishi këputër, në mërje, po kështu ka përputër. Unë i t'gjoj aty dhe kur flasin aty dhe ju, jese kur jo këshu, pa shu, jo këshu, ju... Nuk është zgjidhja ajo. Ata mirë bën që i tregojnë problemet e tyre, se këtu ka probleme pa fund. Po patjetër. Në rregull. Po nuk është zgjidhja ajo gjithse kush zgjidhi problemet e tyre pikë me mos vend. Kjo është e përgjithshme. Po nuk u bë e përgjithshme, ashtu ka bërë të gjithë me radhë. Dhe ata që folin më para, dhe ata që folin mbrapa. E kuptova. Faleminderit vllai. Ju falenderoj shumë. Gjithë mirat ditë mbar. Presim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes Klodi. Përshëndetje. Mirëmëngjes nga Bulqiza të Marr. Po. Atëherë, unë të shi, sa për mora ndorat të faturën energjisë elektrike, edhe aty të fatura energjisë elektrike është një voqe, një zënë, që thot 1.000 lekë, jo, për të vëshën, për të revizorin publik shqiptarë. Edhe neve paguim në faturën energjisë elektrike këtë taks të revizorin publik shqiptarë. E vërteta është që neve nga 5 vjetë që nuk shifet fare të vëshëja në Bulqisë, pa që antena nuk eksiston. Edhe neve vazhdojmë dhe paguim të taksë. Nuk e dinë se është drejt apo nuk është drejt, do shtë është problem që duhet të ngritë kjo edhe në qofë nuk duhet që këto të vëshës të në Bulqisë ta të rregulloj antenën, faktën mos në marrë lekët. E drejt. Edhe në këtë moment që unë po flasë me ty, po shofë juve, në më thanë jam lidhë me antë Vodafonit, me Qiga, pasi këtu nuk, në qofë se nuk pagun një taks 5.000 lek të një oligarë, nuk mund shofish asë një kanal. Nuk mund shofish asë një kanal televiziv, pasi nuk vjen, gratis nuk ka asë gjonë. Që më besoj që kjo është një shqetësim, duhet pak një problemi kësaj taksës të në faturën energjisë elektrike, pasi nuk është e drejtë që neve të paguim një taksë të vëshës. Për një shërbim që nuk e kemi. Kemi fare, ku nuk kemi fare asë antena ty. Është absurditet, kuptoni. Edhe unë besirje që të ngrihemi gjithë, që të kërkojmë drejtat tona me të ngrihemi në për demonstrata, po jetë demonstrata këshu si shtonë këto pajtësore. Demonstrata është demonstrat ku diçka duhet të ndryshosh. E kuptoj. Vetëm gjithmonë ngel problemi. E kujt do jaj lajm, kujt do japim këtë pushtet, pasi s'kemi pushtetar. Ndoshta është rasti që ti marrim me qerangat edhe të tjera. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe për telefonatën, për shqetësimin. Ne presim të radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit që marr. Doja të bëja një denoncim, flas nga Vlora. Po. Për një mjekë alergologe këtu në Vlorë, e quajnë Afrodita Sinani. Duhet ta jap emrin se më kam një nuk di çfarë them, një blef që kam. Më ka bërë një sjellje aq të keqe sa unë nuk e kuptova çka kish me mua. Po pse? Jam e smur. Unë nuk hapja dot gojë të frisja. Ne muhabeti e gjithë kuptimi i muhabetit sa ishte që mjekët po japim jetën për neve, për popullin. Që është gjeja më gënjeshtare, më nuk ditë në qarangu të afusë, unë flasë gjithon në mblefse. Që tëra gjithat janë për këtu, këtu që tëra gjithat janë për të luritur, jo vetëm ajo. Mirë po, më ka bërë shumë për shtypje, unë në apja do të gojnë të fisja. Po të shpati, për qëfarë, për se them? Unë kërkoja një vizit, të bëja një vizit. Po? Nuk të njo, ku ke qenë ti, unë kam vitje këtu që është kam parë, që duket... Po që si ka, pëse... Po që si ka, po s'ka lidhja, nuk vizitojmë vetëm ata që njojmë, ata që sëmë duhet vdesin. Po, nuk e kuptova, kam betur e shokuar. Unë e kam parë dë tjerës, që shikoj nga duart, kur vetër në të gjithë jo një, të gjithë doktorët. Unë e ra në Tiran, se kam probleme me zëmën, edhe kam 3 muaj, më thonë ti e urgent, po s'kemi vënde, ti e urgent, po s'ko në atë vënd. S'kam barur punë, jam për skaner dhe për bypass.
ajo është një tjetër gjë. Po që e vlorës më ka bërë një nuk di çfarë them, një sjellje shumë të keqe. Po nuk po nuk fisha dot si smur. Unë kërkoja një rekomandim ose një rrugë. Nuk di më. E zgjidhët problemin paktën me mjekin që kish. Jo, do ikin në Tiranë, nitë në Tiranë më tha. Në Tiranë unë s'kam njerëj, unë s'kam ku të rri. Do vetë të bëj një vizitë, ata thonë një kaj dhenesër. Vlorë Tiranë, një pensionist. Nuk di shatë. Faleminderit që më dëgjove. Mirë, faleminderit edhe ju për telefonatën. Shpresojmë që të paktën nëse janë të tilla siç pretendon zonja për këto akuzat, shpresojmë që të paktën mjekët, sidomos me të gjithë, por me pensionistët të jenë më pak solidar dhe më të dashur, pasi ata janë më të pamundur, për qoftë edhe për lëvizjen distanca ka shumë të lartë. Dhe nëse keni mundësi që të ndihmoni aty në klinikat apo spitalet ku ju punoni, bëjeni. Presim telefonat në radhës, alo, mirëmëngjes. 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 Ju uroj një ditë të mirë dhe që të vijë që të vazhdim. Ju uroj punë të mirë si stacion televizion dhe si regji dhe si gazetar shumë i njohur, shumë i zgjuar. Faleminderit. Dhe sa diskutoj pak për çështën e rritjes mos pensionëve, që ishte në kohën e Brisë, ishte Qërrisë Brisa, ishte mosha, ishte gjatë 5 vjetë, kjo ka bo gjatë 7, dhe viti punës për të ble, për të plesu vjetë të punës për pension, ishte 9.000 lek vjetëra. Ta shë bo 330.000 lek vjetëra. Në mori bjenë ma shumë se 300% rritjës. Kjo shnohë në si vend bosë, dhe popli gjithë ditën, pin kafe, pin aki, pin, nuk e diskuton as në pretavolina këtë punë fare. Nuk i bën dëvon se që kanohë, ku të arrim moshë në pensionit, e mërë vesh mija se që kanohët. Kanë tërë do ngrien. E, a shëf se që gabimi ka popli. Ska gabim me dirama, e, ska gabim popli që i ka onë vote me diramës. Kja është kajtë. Unë më shtetë shumë gjitha telefonunë, së të mos të vlorë që shprej një rëvolit. Në rëmëmen të është Vlora është vrasi majnjohë në Shqipëri, historikisht. O të gjatë në Vlonjat. Gjithë të ligjët mërë që si kam një atyru parlamenti mojtë. Ishë fut bërgjë 130 milionera. Këta ka mojtë ambasadori Lu duko finansu gjithë sorë. A i ka blerë, arriti më blerë, ambasadori Lu o vlerë të temë kë. A i blerë më era që aponi kë. Zotë e mërveshë burë, që boni këtë, loj, rësmejimi i ka posë që vrejë, se shtonë nuk është punë me rëzukët njëri. Më të nërzohë stacionë që ose njëjët e pozitë, që ose ka pozitë fort, këtë rëzohë nga që vrejë, më vojë sirë, që jo të që vrejë teknika burë, se që nuk botë me këtë që vrejë. Më të ndajetën, jo që jam mund kuna, të se ka votua dhe erë, a se vëtër që vrejë në mojtë. Unë për një gjoj gjithë të lëfinu në fit, po që bashkë një analizë, ma shumë jenë kundë ashtë që vëjqës e dirëmës. Kasë po ata, faleminderit. Faleminderit shumë dhe. Kërojt jetë gjatë, është nëtë mirë. Faleminderit. Unë të barë, është tokit televizorit, të përrikorës. Faleminderit shumë, gjithë mirat dhe ju përshëndesim. Presim telefonosin e radhës, mirë mëgjes. Përshëndetje. Kryeministor me kryeministrin perspektivë juve. Po. Jo, po, edhe po. Unë do të flasë prapë pak marshkas nga një stacion më rëndë për ndarjen e kufive. Unë jam një adhetar, si gjithë populli, po, kam një debules shumë. Ne fuqit e mdhaja në kanë një borç të pash lyër, e ka ndarë trojët tona, i ka lënë jashtë në mësë Shqipëri. U qitë më dha, do të venë kufit atje ku ka qenë Shqipëria etnike, e cila trojët tona kanë kaqë vite që shfrytëzohen, qajnë, rrishnë jashtë në mësë vetë. Ishte ky që dolin stacionin televiziv mërëm, një njeri shumë atletar. Kryeministri jonë, qeveria jonë, Prishtina, populli Makedonisë, Shqiptarë, të malit të zi,
të bëhmi një grusht, atë të vdesim, atë të rojmë, të marim Shqiprinë etnike. Kaq kisha. E kuptova, falenderoj shumë. Falenderoj për telefonatën, mi presim të radhës, alo, mi mëgjes. Mëgjes. Mëgjes, dhe tre. Edhe mi mëgjes. Klodi. Klodi, më palë. E dhe për e parë ju telefonoj, jam një pensionist në tjej. Një serdhë. Në 2009, kër u këthyë nga Qezë në Kesh, më kanë dhënë një gjob 680.000 për nga të rinë sahat. Nuk e pagojta se me qujtë absurd se kisha paguar të gjitha dhe këmë ato kresën mujore. Mm-hmm. Tani e pagojta në 2015 me gjob 2.300.000. Se në më duka absurd atëhere edhe pagojta tani në 2015. Tani, se në qëfar viti, në qëfar viti ju vendos? Ju vendos 2009. Mm-hmm. Në 2015, unë i paguva të gjitha që doli e kest në kest të kështu, që sa t'i paguva një herëshe, t'i higje mm-hmm. të përkin të vesheja. Po, po, e kuptoj. Dhe pagojta 1.300.000. Tani më ardhë më kanë ndruar sahabi, se i sahabi u bëhë qatë tëre për ndruar, tani më kanë ndruar sahabi dhe më kanë ndëmë prapë gjitha të shumë që është që ishtë në sahat. Tani nuk përgjej do të në ata. Nuk lam lënë vende. Keshit, më thonë të paguash trapë, si të paguaj se kam paguar 2 herë dhe një herë tani 3 herë. Mm-hmm. Si mund të ashtu që të komentojnë të ashtu? Mi, në lidi një numër telefonit e kërëgjia dhe ju kontaktojnë pas emisionit, zotri. Faleminderit. Faleminderit shumë dhe ju. Në gjithë mjetë, mi presim telefonat e radhës, alo për shnetje. Shnetje, mi mëgjes. Në kisha një diçka, si ka mundësi këto të prezugutumit marrin qistet e leket? Dakor, se në në që i dhonëm, asë ju asë, në të jadhon shtetit. Po këto që luftu dhe shqiru në Shqiprim, të partizan, një partit e vogë i kam betë. Se mësë të marrin dhe ka një shpërgjim, një fjallë, një partit e vogë i me marrin, me pakën sa një respektu. Po, po, normal. Për ku Shqipria, më shkujto si ka qenë Shqipëria kështu, Shqipëria ka qenë e qlirume, ka qenë e zëptume nga shtetet e huja, nga Italia, Gjermania, një qalë, sidomos një qalë dhe e qlirume Shqipërinë. Kër gjë për fundimi, për këta nuk pytë kërkush. Dhe e dy të kisha, si ka mundësi, qlirimi demokracia në 97, qa e patën me ka pleqirinë, një qalë me një të moshën e pensioneve, dhe me një vitët e punës, vetë në hanë, nuk e shtresa më e pakër, nuk e shtresa si ka zonë mod që ka punu për Shqipërinë, dhe kur vjen përfundimi, vjenë dhe prekin mua ty kur nuk dërohet me prekë. Përse? Se robi një jetë ka, si që ishte mosha, e kom përle dhe i ditë tjetër, si që ishte mosha, atë mosh du të ishte prapë. Ka e vëjtë e parën ka njëtën vitët e punës për pensionistat, njëtën moshën, edhe vje përfundimi plus asaj, gjithë ata ushime si kanë arë, i kanë një Shqipëritë, s'ka du me kime ongër ne, tani një në njëtë dhe i kanë kapë, për ne kemi hëngër ata, i kanë, sa s'mun një kemi marrë, dhe sa një dhe kanë vdekë për ta ushime, një kanë, qëto e kanë nuk kanë nëmë ke puna, edhe me përnu me energjegje, me, po ta kanë, menën vetëm për budalisje, maskaralisje, dhe kur vje përfundimi, popri shqiptar vuan të gjithë që të mos shtresa më e varkër është invalidët e punës dhe pensionistët. Për këta, ju lutëm, kudisori, një fjallë, që të një mojët kërë shtresë. Faleminderit edhe ju. Faleminderit gjithë mirat. Fundjavë të mbarë, presim telefonatën e radhës në 04-2344-720 në 069-6-7-24. Jemi në minutat e fundit programit, sidomos për hapësirën dedikuar telefonatëve, pasi ne do të vazhdojmë deri në orën 8 me pasqyrën e shtypit në përfundim për t'ju dhënë mundësi atyre që nuk na kanë ndjekur në orën 6 të mëngjesit sotëm për t'u informuar me titujt e gazetave. Mirëmëngjes telefonata. E kemi. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Kam një... Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Po, këtë drejt. Po, faleminderit. Po, s'po gjeni pultin. Po. Zotri, jam një qytetar nga Vlora. Po. Kam
ka probleme me shtetin. E para është, neve kemi marca bona privatizimi që u quajt në atëhere, edhe vajtën 20 vjetë, më shumë, që as vlerësohen, as shvlerësohen. Ta që qërë do bëhet me këto para, mund të pyës së ta financierët kër i merë në intervjist. Tjetra, kam një problem me drejtësin të madhështi. Ajo Ministria Drejtësis, ka të punojnës në për këto zyrat që varen nga ajo Komisioni Pronave, Ipoteka, Lajdashu, nuk është faj i këtyre të sotmit, po do me thënë, kur kemi dorëzuar dokumentet, kemi dorëzuar të sakta me qëtëshkate me gjitha. Ata ndryshojnë, që s'din të shkru, s'kan dit të shkruajnë, në kupton, ta shi nuk vë dorë njeri në betëm dyrve gjyqivi, dhe mu se marrë vesh këtë punë, i shkruaj ministrës, më thot jam e pa qartë, tot. Si ishte pa qartë, ajo të vetë konoloj dokumentat atje dhe të bëtë verifikimi. Mu se marrë vesh, i shkruaj me asaj akve pëshilit lartë drejqis, ajo një farë zamira që ashtë ajo Ivjarova si e ka ajo ajo më ndryshon bjemin, më bën lazi fare se marrë vesh këtë pun këta njërës që distin të shkruaj kush i vënë pun këta njërës e vla dhe më thëmë në këshilt lartë drejqis nuk di të shkruaj. Ne ankohemi si qytetarë për probleme që i kanë e i kemë me gjukatat, dhe gjukatat që kanë shkrua budalo që jo lazi, jo, dhe me thënë, nuk i shkruen në emrin të mëmë. E kupton? Mi po, neve, ne kërpëm që ne i reguloj drejtësia, drejtësia është më keqë nga ata që dhjarët që kanë marë në këto institucionet. Në kuptoj. E kështu vojmë, nuk mbetëm pa u zgjidu në këtë drejtim. Për atë problemin e atyre me bonave privatizimit, po dhe mundësia, po, pa tjetër. I meni një intervjisa ta, bankierë që e në ta, pa tjetër. Qa do bëhet me ato, që ne na janë dhënë 100%, na shi aty meren 4-5%. Ja, që të ti falu këto para? E kupta ta. Pa tjetër që po do ta kemi dhe në konsiderat. Ju falenderoj shumë dhe uroj një ditë mbarë. Presim telefonuosin e radhës, alo, mirë mëngjes. Alo? Kemi. Alo, mirë mëngjes. Mirë, jemi në pritje telefonatës radhës në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe për ditën e sotme është e premte data 24 gusht, ne do të qëndrojmë deri në orën 7:28 me telefonata dhe më pas do të rikthehemi sërish me pasqyrën në shtypit. Kemi telefonat. Alo. Jo. Mirë, do të ndalemi pa diskutim edhe tek telefonatat e fundit që vinë vetëm për pak sekonda, 04244-7220 është numër fix dhe 069-600-7024 numëri celular, ndy numër kontakti që shërbejnë. Ju të bëni protagonistë kësaj hapsire dedikuar vetëm për ju në programin ora juaj, çdo ditë nga ora 6 deri në orën 8. Mirëmëngjes telefonata. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Alo, mirëmëngjes, flisni ju lutem. Alo. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, valla. Këtu në Shqipëri, çudia e madhe është 3 ditë. Dimrin e kaluar, rëshkiti kodra e shtufit atje, një pallate rrugë të tërë atje. Ata njerëzit janë braktisur atje, në bashkia, në shteti, valla. Erdhi shtatori prapë atje. Kupton, janë braktisur krejtësisht. Ky popull, do me thënë, t'i vesh flakën e majtë e kokës në ngrijet. Shëmimi bukës këtu, më ishtë trendit. Peshën se ka, nafta me shtit në rajon, më kupton tani, vajna doli kancerogjes, që i thonë, na elmoj këtë shtetë. Neve prap, ri nuk digjojemi, kuptonë. Që më duhet mua, thot njëri, që më duhet mua, thot tjetëri. Edhe unë që marë, më duka që ku bëjmë i mërzitë që marë juve, kuptonë. Ja, absolutisht, jo, për kundrazi. O, përse, halin se cili. Dhe unë që më harë halëgjia, po e kam zhjithu nga drejtimin në sopë në mungë, sotë në zhjithu, me kupton tani, në radarit tani. Po, po. Nuk e kuptoj se ndorë këtu me këtë popullo, da tani. Nuk e kuptoj. Po të gjejme, ola, që shu tani, që këhatame në. Shikoj dhe gjoj që kaloj në në qafana dhe vend marë naft, atje se është me lije, kupton? Po, në Macedoni. Shirë për pun dhe ikim, po dhe për, me kupton tani, që dosë. Më mirë djetoj në Kosovë, si në në kohën e zogu t'i në bandë e Italia. Këtë popullë në ngrije, se kuptoj fare.
Nuk e kuptoj fare se ndodh këtu. E gjuna, folit e tjetin, jo ka siti që para tje. Mlidhe ta i ati në domret Severin Ullo, se para se dite, do një rama dhe u fisët sa kalamajve për bypassin e fjerit. Kura të bëjet bypassin? Ati u vra njerëzit në qafë Koshovicë aty. Përdo, kura të bëj? Një pik pune nuk ka bërë, fare. Jemi fare të praktisur, u shumë mendoj, kupton? Kjo e kjo popo, vane. Ose në fjerë se u ka bërë votën kjo, do bëjt se duha se u ka bërë votën, thot. Kupton, të gjerë e vëllat tani. E kuptoj. Disa thonë shoqata, s'kera shoqata të gjitha, ja të gjerëmi, të hajzim të të keqe. Të zjedhëm i qeveri të re, nuk i duha mas demokratët të asa, të da një qeveriere, ose sa parti ka kjo Shqipëri, ku janë këta partit e tjera, majta, djasa, balista, logista, demokratë, qëfa që e këto partit e tjera, agraria, në kam partit su fare, dhe me dhe në mëshinë të zotit. E kuptoj. Po, faleminderit për telefonatën. Ndalemi tek një tjetër telefonues. Alo, mirëmëngjes. Yes. Përshëndetje. Jo, duhet të ngrihen një tjetër problem. Po. Ne më pa euro i shtetit grek. Të tani nga kriza. Shtet me ligje. Shtet, do të thonë që vajti në fund fare. Do të thonë që të prishë shteti dhe arriti me borxhe. A borxhe. Ja, me borxhe u ngrit, prandaj po them. Bravo, e ngriti shtetin, ai si prandaj uroj. Sepse kemi fëmijë, prandaj se nëse nuk do të kishim fëmijë, prandaj ne do të kishim rënë njëri tjetrin këtu. Me to taksa, me këtë heqje, me këtë nuk ka gjyqtar, thosh ti u bërëm që të vetë aplikoj sepse janë të gjithë gjyqtarët. E prokurorët janë të korruptuar. Nuk ka më mërë burë i reot kështë qëtë kështë. Nuk mund të shpjegojnë do. Problemi tjetër është sepse një pjesë ja dhanë votën këtë Edi Ramës për pronat. Unë jam një ishë pronar. Loja ishë pronar. Unë jam pronar. Po pra, se kjo... Jam pronar sepse kam 28 vjetë që do t'i këtë 5 pronat dhe nuk më rizdëm pronat. Po më ka një ku fëmijët mërbur, nuk u shqehem dot, dhe pronën tjetë me time e ka marrë njëri pa lek. Se po ta kishë marrë me lek, do mishin këtyre paratë mua, që isham për një pronar. Po janë pronarore, dhe nuk më je puji në morë të shkojtë prona ime. Sepse është ka ime, dot, këtu. Nuk e shpegojmë dot, këtu. Po. Jesa tjetër, unë të qasë nga Vlorë. Po. Jetoj jo në qendrë të Vlorës, në lagjen Qole, jetoj, kaloj Transbalkanike. Në 94, qeveria Sali Berishit në Vlorë bëri semaforët. A që sa bëri? Jemi në 2018, e ka blokuar qendrën e Vlorës me ndërtimin. Nuk është Vlorë vetëm qendra, zotri. Vlora është e gjithë. Të unë të fa unë paguaj taksat si kytetarë, dhe nuk më kthehet asin gjë, paguaj pastrim, paguaj gjelbrim, nuk më kthehet asin gjë sepse jam në periferi, nuk më shbër një paguaj ujin në rrugën që jam unë nga qendra e Çolës dhe që shkon të parku i tregtis, që ishtem në ishtë parku tregtis, mund të gjesh 50 gropa me uj në rrugë edhe unë ujin e blej. Ka shumë probleme. Në mirë kuptimin tuaj, do t'ju kërkoj që ta ndërprisim telefonatën, sepse jemi në hapësirën publicitare dhe do të kthehemi vetëm pas pak me pasqyrën e shtypit, mos u largoni. Me i kthehemi studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, ora 7:30, në përfundim, do të ndalemi tek titujt e gazetave që kanë mbërritur në redaksin tonë, fillimisht me të përditshme Koha Jon, titulli kryesor për sot, numri 2 në Partinë Socialiste Balla rrezikon numrin 1. Nuk ka njeri që e beson se ta u lan të Balla me frym pa lejen e Edi Ramës, sepse nëse është ndryshe, pra që nën hien e kryeministrit, kryetar të PS-s, numri 2 në Selin Roz, ka më shumë pushtet mbi ministrat, atëherë del se Edi Ramën e kapin për hunde. Ndërkombëtarët dhe shërbimet inteligjente ja postuan nga Greqia sinjalin kryeministrit Rama për shefin e deputetëve socialist, pikërisht me ndalimin e mikut më të ngushtë të sekretarit të përgjithshëm. Është ky pra shkrimi kryesor, detajet i gjeni
në faqen 3. Presidenti Meta uron me një mesazh mbreslënës personalitetin e shuar shqiptar Kiço Blushi me rastin e 75 vjetorit të lindjes në faqen 24. Velia i Bajramin tjetër besimtarët do ta festojnë në xhamin e namazjas në faqen 12. Ish presidenti, nishani, bandat, blen vota, shpërblehen me tendera nga Rama në faqen 2. Vendimi, gjykata e Katanias liron financierin e habilejve Nezar Sejtajn në faqen 14. Hetimet fushat me zjarvën një kundër investimeve të bashkisë Tiranës në faqen 6. Ambasadori kërcënon Donald Lu. Politika titrembez spakut do ketë arestime VIP në faqen 4. Gazeta Washington Times, ambasadori Amerikan Lu, mbështetje të hapur qeverisë së korruptuar të Ramës në Shqipëri. Detajet e shkrimit përmbyllës i gjeni në faqen 14. Përfundojmë me gazetën Koha Jon, përcollëm titujt në faqet parë, ndalemi tek Gazeta Shqiptare. Aluizni, legalizimet lejet për 360 familje. Procedura për certifikatën e pronësisë do të ndiqet nga Luizni, si përfaqja e legalizuar, s'mund të jetë më madhe se tre fishi i ndërtimit. Emrat, ndërtimet pa leje, lista e pronarve të rinj në veri të vendit. Është ky pra shkrimi kryesor me detaje, e lexoni në faqen 8 dhe 9. Lu, politika ti trembez spakut, dakord me opozitën të ecet më shpejt, vetingu rezultate mbreslënëse. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, reforma më në fund, qytetarët mund të kërkojnë e presin rritësi. Në faqen 3. Raporti Ugolinit për zbulimin e Butrintit. Arkeologu, gjandarët më vjedhin, shteti shqiptar, a i fsheh zbulimet. Nga qyteti helenistiko-romak në vendbanimin socialist, dokumentet e reja shkrimi në faqen 18 dhe 19. Vendimi në Itali lirohet financieri i grupit të trafikut të habilejve lihet në arrest shtëpie, një tjetër shkrim. Ndalemi tek opinioni i ditës nga Arben Idrizi, viktima në luftë, viktima në paqe, në faqen 20. A mund t'i besoj perëndimi Austrisë në faqen 21, marrë nga zëri Amerikës? Zbardhen kriteret, vendimi i plot i qeverisë, rregulla të reja për të marrë toka me qira. Takimi në Tiranë, Bushati, apel Serbisë, i jepini të drejtë shqiptarëve në Preshev, në faqen 4 ky shkrim. Ekonomi, raporti Institutit të Statistikave, 405.000 të punësuar nuk paguajnë sigurime në faqen 10. Suplementi Summer Page, Gjensila Seferi, pasioni i më përqenë të guxoj para aparatit, lezoni për pikërish në rubrikën suplement këtë shkrim përbyllës të gazetës shqiptare për botimin e sotë, mishin këto argumentet në faqe të parë, në ndërkohë do të zhvendosemi tek gazeta e përditshme Shekulli për të njohur edhe aty me lajmet kryesore. Arka e shtetit bosh, 133 milion euro detyrime të pashlyera privatëve, ministrit nuk paguajnë punët publike dhe gjyqet e humbura me qytetarët. FMN i kërkon qeverisë të llogarisë detyrimet tek borxhi publik, në faqen 12 dhe 13. Ambasadori Lum mbështeti Ramën, tradhtonte Trumpin, editoriali i gazetës amerikane. Ambasada në Tiranë e infektuar nga Soros mbështet në Shqipëri agjendën e Edi Ramës, në faqen 4 dhe 5. Intervista Pascal Milo, Thaçi provokoi, nuk ka ndryshim kufish, në faqen 6. Koment nga Vladimir Lulej të rikthejmë Republikën, në faqen 9. Kanada, aksidentohet familja shqiptare, vdes babai dhe i biri 14 vjeç.
Gjykata e Katanias lirohet nga qelia Nezar Seitaj, njeriu i Habilajve. Akuzohet si financier i bandës së Habilajve, vendoset në arrest shtëpie, u ekstradua pasi krimet e rënda e arrestuan për llogaritë të dosjes Tahiri, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Ana Lushi këndonte bishtalecat pal-pal, tani zëri më i mirë i lirikës italiane, gjenit plot në faqen 14 dhe 15. Të tjera shkrime në të përdiqme në shekulli do të keni mundësi të lexoni. Legalizimet 540 qytetarët që marrin lejet në Shkodër. Personat duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e Aluiznit deri në 31 gusht. Në rast mos paraqitjeje, leja dërgohet me post shkrimi në faqen 20. Izet Aliu, a mund të vi virusi i dilit në Shqipëri, flet mjeku infekcionist. Shkrimi në faqen 18 dhe 19, për solëm titujt e gazetës Shekulli, zhvendosemi tek e përditshmja tema. Raporti, deputetët votuan shumë pak ligje, frikë se kjo mund të përsëritet edhe pas shtatorit. Sherret dhe akuzat politike bllokuan kuvendin gjatë 2018-s, kur e shkrimin e lexoni në faqen 4 dhe 5. Politikanët e korruptuar duhet kem frikë. Mesazhi i ambasadorit Donald Lu para largimit nga Shqipëria i gjeni në faqen 3. Letra për Ramizin, nëndrejtori i ATSH-s, tregon barsoleta për Haxhilleshin e Rita Markon dhe tallet me kuadrot drejtues të RTSH-s në faqen 10 dhe 11. Fundi i dhimbshëm i të vesë heroit Mbajo Topulli në diktaturë dhe lutja për një punë në faqen 10. Miqësia e panjohur e Enverit me miliarderin e biskotave, shefin e misionit anglez në faqen 11. Analiza, a do të shkaktoj Turqia krizën e ardhshme botërore në faqen 14 dhe 15. Historia tragjike e pushkatimit të poetit Trifon Xhaxhika në faqen 8 dhe 9, shkrim nga Mirobaze. LSI-ja mund të ringrihet, po denoncoi 2008 nga Ben Andoni, ky shkrim në faqen 9 të lezoni të plot. Blofet si paralajmërim i paramenduar i opozitës nga Artur Ajazi në faqen 9. Ishin këto titujt e temës. Ndalimit e Karadhës, Gazeta Dita. Përgjigja e Kadares ndaj censorëve. Nisma e opozitës për të damkosur krijimtarin artistike të realizuar gjatë viteve të socializmit dhe reagimi i shkrimtarit për censuruesit e të gjitha kohëve. Kurajoja e vonuar e frikacakëve, e sklevërve dhe shkrimtari madh përballë këtyre. Pse shtypi francez ka përcaktuar se kur vjen fjala për kombin e vet, Kadareja është po aq i verbër sa Homeri. Një përfitërim se çfarë mund të ndodhë nëse realizohet një projekt i tillë. Pra, veprave më të mira të letërsisë shqipe, të vihet një yll gjashtë cepësh si ai që u vihej hebrejve gjatë nazizmit. Është ky shkrimi kryesor që lexohet në faqen 2 dhe 3 nga Bedri Islam. Kush po luan me zjarrin në Tiranë? Zjarr në çerdhe, zjarr në kopshte, zjarr në punët e bashkisë, apo tentohet krijohet kaos dhe frikë si në rastin e hedhjes së shtyllave me tritol? Në faqen 8 i lexoni detajet. E braktisur nga të gjithë, balade trishtuar nga Arben Duka në faqen 6. Çfarë paralajmërohet për këtë shtator nga Lorenz Vangjeli në faqen 7. Letra në Dita, veteranët e luftës antifashiste nacional çlirimtare ndalën revanshizmin antishqiptar. Ngritja e memorialit në TPLN, apeli i komitetit kombëtar të organizatës së veteranëve të Lançit, pse keni nisur këtë fushat antihistorike? Në faqen 5.
Poezia universale dhe britma e fluturës nga Mojkom Zeqo në faqen 12. Reportazh në Tomor, aty ku mbretëron paqja në faqen 14 nga Bashkim Koçi, ky shkrim përmbylljes i gazetës Dita për sot, ndërkohë ndalemi tek e radhës gazeta Mapo. Dosja Habilej, Lëqelin, financieri i grupit të drejtuar nga kushëriri i ish-ministrit. Dy ditë më parë, gjykata e Katanjes ka ndryshuar masën e sigurisë për 40 vjeçarin Nezar Seiti nga arrest me burg në arrest shtëpie, i konsideruari si financieri i grupit të Mosi Habilejt, ku pohetohet dhe ish-ministri. Sajmir Tahiri, 40 vjeçari nga Babica, është i pari nga 6 antarët e grupit që po merë masë në lehtësuese. Për çfar motivi Lëqelin? Plotë lexoni në faqen 3. International Jazz Festival, shkodër pesnetët e jazzit në qytetin e traditës së hershme, në faqen 13, aplikimet ja 3 universitetet private më të preferuar. Korrigjimi i kufive, qeveria nuk e mbështet idenë e shkëmbimit të territoreve. Deklarata zyrtare e Ministrisë për Europën dhe punët e jashtme tregon qartë se Tirana e sheh të ardhmen e Luginës si pjesë të Serbisë, ndonse po flitet për shkëmbim të saj me veriun e Kosovës. Detajet i gjeni në faqen 4, shoqëruar po ashtu edhe me foto ilustruese. Ndalemi në rubrikën e suplementit Mapo Shëndet, zbulimi, sëmundjet reumatizmale, trajtimi me barna biologjik dhe injeksione. Problemi, sëmundjet mendore që prekin të rind. Bimët mjekësore që pastrojnë stomakun dhe pankreasin në faqen 9 dhe 11 i lezoni këto shkrime në rubrikën suplement Mapo Shëndet. Mesazhi lu për politikanët të korruptuarit të kenë frikë, kur flitet për reformën në drejtësi dhe për politikanët e korruptuar, ambasadori amerikan Donald Liu, megjithse po largohet nga Shqipëria në fund të mandatit të tij, është po aq energjik sa në fillim. Në faqen 4 i gjeni detajet. Shohim shkrimën në rubrikën e komentit. Pse duhet të jenë të pavarura bankat qendrore? Në faqen 7. Letërkëmbimi Mapo Danas ndër kufizimi nga Zoran Panović. S'keni parë gjë akoma në faqen 7 nga Reshat Kripa, shkrimi përmbyllës i gazetës Telegraf, Mapo, keni edhe karikaturën ngërës nga Bujar Kapexhiu, zhvendosemi tek Radhës, gazeta Telegraf. Titulli kryesor për botimin e sotëm, skandal me tenderin e rezonancës magnetike, qeveria ish përdoron fondet e shëndetësisë publike me koncesione. Drejtoresha e Komisionit Prokurimeve bën të pavlefshëm tenderin e blerjes rezonancës magnetike në qendrën spitalore universitale Nën Tereza, duke i dhënë një kompanie që nuk është e specializuar dhe jo asaj që është lider botëror, që pas kësaj me defektin e saj më të vogël pacientët të shkojnë tek privati. Në faqen 2 i gjeni detajet e kryeshkrimit. Ndër të tjera veçojmë, a do të kemi bashkëqeveri të Partisë Socialiste me Partinë Demokratike? Në shtator pritet që Rama t'i japë qeverisë një fasadë të re, duke ndryshuar ministra për t'u hedhur atyre zullumet e keqë qeverisjes dhe të krijojë imazhin tek njerëzit që ai është i pagabueshëm. Kryeministri do të ftojë edhe opozitën për qeveri teknike, shkrimin e lexoni në faqen 3. Ndalemi në të tjera argumente të gazetës Telegraf për sot. Debatet shterp në parlament, ku vendi është i dominuar nga akuzat e ndërsjella politike, ndërsa miratoi më pak ligje në gjatë të 2018-ës. Uniformat e policisë së shtetit
qeveria i jep kompanisë që kur ishte në opozitë e kishte akuzuar tenderin 13 milion euro për uniformën blu, faqen 3. Mbraktisja e busis, fermerët nuk kanë treg dhe prodhimet kalben në fushë e sera, sepse shteti nuk interesohet t'i mbështesë në faqen 5. Dosier, mërgata politike sekrete, dr. Hasan Luçi, në vitet 60 francezët e vlerësonin Enver Hoxhën, një frankofon të përkryer, lufta e zbulimeve të huaja për riorganizimin e mërgatës dhe organizatat politike dhe saj, shkrimi lexohet në faqen 16 dhe 17. Emigracion, kriteret për bursat, bachelor dhe master në Itali, kush përfiton bursa studimi të financuara në Gjermani. Si bëhen aplikimet për bursa në Australi, shkrimet vind plota në faqen 15 të rubrikës emigracion. Rafen Fahri Perona, ardhja për herë të katërt e nëndetëses sovjetike në bazën lundruese në gjirin e Pasha Limanit, cilët ishin ekipazhet shqiptare dhe si ndaheshin detyrat tona me sovjetikët në faqen 10 dhe 11 të telegraf për botimin e kësaj të premte të datës 24 gusht. Dalemi tek rubrika Mozaik dhe aktualitet për botimin e sotën të telegrafit. Janë tre shkrimet të renditura. Aluizni, lista e 355 emrave që kanë gati të marrin lejet e legalizimeve në Shkodër, në faqen 18 dhe 19. Sport për telegraf, profesor dr. Mehmet Spahiu, dhuna në stadiumet tona është ndërtuar në sistem në faqen 20. Mjekësi, si të kuroni absesin e mërqis dhe cirozën shkaqet e formimit të hemoroideve në faqen 22. Opinion dhe koment, dita e viktimave të komunizmit, ti i kujtojmë sot nga Frank Shkreli, ishë drejtor i VOA-s për Eurazin në faqen 6 e lexoni të plot. Dhe shkrimi për mbyllës, hetim lojës së shitblerjes së spitaleve nga Petri Tago në faqen 2. Ishin këto pra titujt kryesorë të gazetës Telegraf për botimin e sotëm që i gjeni në brendësi të kësaj të përditshme. Ne ndërkohë do të ndalemi tek e radhës dhe e fundit, gazeta Gol, Zemaria, Teuta, skuadër e mirë, por duam të fitojmë. Bardheblut vinë pas një dështimi në start për ballë Kamzës, teksa u mposhtën me rezultatin minimal 0-1 fundjavën e kaluar dhe do të kërkojnë të rikthehen më njëherë te rezultati pozitiv. Flamurtari Kuksi, sfida e numrave 9, Busic versus Reginaldo, e lexoni në faqen 2. Mercato, Laçi kompleton sulbin, vjen 27 vjeçari nga Manastiri. Serie A, entuziazëm zikaltër. Njangolan rekuperohet dhe luan ndeshjen brenda familjes. Partizani, Gega, jo dënime kolektive, me Kamzën vetëm përfitore, trajneri Partizani në konferencën e radhës për shtype pranoi se përplasja me tifozëve të kuq dhe ata korçar ndikoi negativisht te paraqitja e skuadrës së tij. Shehi pa alternativa, Skënderbeu me të njëjtin informacion, largimi i Bakarini Magës dhe Emiliano Vilës dobson akoma më shumë korçarët. Shkrim përmbyllës të faqen 2 ishin këto pra titujt e gazetës Gol. Ktu përfundon ora juaj edhe për sot. Rikthehemi nesër të shtunën në orën 6:30. Mos harroni, ndërsa bashkë do të takohemi sërish në edicionin informativ të Nora News. Mirë takofsh.